Ka së mërët me ndohë. Ta shikojmë të shoti. Besore atë direkt me një nejtë, shikone se ku e hilë këtë nejtë, pa jo i sakt. Vetë që quar dëmë nga besori, një nejtë atë e që në dëmë besori, e po Gjerusi nuk e rëzikon atë nejtë që e ko e mbo. Dhe kulli afrut fizi edhe vetë se shish për e shini atu i lom presion tash ekipës e mini në onën tjetër o afrutu me besorin. Edhe këtë fajt do të afitoj shish për shivet besori pasi një super ohoho. Ju kalcova qoti. Janë dyqe shumë e mirë të qfar pushi meqëm nga dyqja e mini. E fizi po mos arroj me cik fizi e kyti gjysën e punës qoti me atë super push nga mbropa. Kue abiti dyqën rusi e besori tash i gujmë të shoti 2-0. Për dyshën, e mini, e fezi, a do t'kemi i këthema, po jo me të shije, do mi të, po du me po pushin i këtëmve, se qfar pushin do t'bojnë t'ashtë dyshja, besari e rosi, nuk po ka nevë politor, po shikojnë në tana ond, edhe besari të e ka ngrejnë një nejt, e mini nuk po li vetë, si ku ka nevë për e minin, edhe i pështën ati, oh, oh, qfar kili, edhe besari, jo po rosi nga mbropa, e barazim shumë i thjesht, shumë i lit, ekstrem shpejt aty nga dyqja. Super dyqja barazim shumë shpejt të qoti. E domi të temini, qëri push të papik arsuje edhe, jeb një kill aty drejt e kipës e ngjim. Apo nuk po push, nuk po push qoti. Jon të, ohoho! Edhe aty rosi, rëzikon shumë pëpshtan. Njone të ditër fezi të i kodin e torë fezi. Fezi! Usa lo besori. Besori do të bje të qoti, do të bje besori. Apo ju, nuk push, nuk push, shoti, nuk push të fezi, qfar gabimi nga fezi këtë momente. Ta shikojmë qoti, far gabimi nga fezi që nuk push të momente, edhe besori nuk e volto. Po në anën tjetër, ju po, rosi pas ka bu super cover, e mini përsërimi gabimin e tikë të. Ta shikojmë të shoti, a do të push, nuk po push aty. Edhe vetë se largot, rosi, nuk rëzikon sonte, rosi, oho! I pështu nejtë e mini, për mre kolio të i pështu sonte këtëre nejtave e mini. Përvec ati double nade-it që dja gjytën aty për kijin e por, po... Edhe besori nga mbro, pa qfar rotacioni nga besori... Po nuk arrin me idhon godite, nuk arrin me idhon godite besori... Shikone se kopet besori, provon me idhon godite, aty merë godite nga mbro, pa... Mori një vëvec se për të lëtor, do qfar gabimi nga fezi... Aty e kina në fight e minin me rusin besori... Edhe rusin bje parazotës ka... Oj! E mini në stohë të papa shtash me bash me fezi në këto momente, edhe bje e mini qoti në onë të tërë, bje edhe fezi, besori qoti, o të e qi luin, nënstop o të e qi luin, qfar super ndeshë me besori qonde, gjosh me kodër, edhe bje besori nuk e pet këtë kill nga e mini në onë të tërë, merë godit nga rosi, po nuk rëzikën ma shumë, e domi të të rosi, super rosi, tani këto momente me 4 kill qoti, ta shikujmë si qfar, farë dhe në gjendit të bëjë rusi 6-5 edhe nejde të quar dëm nga dyqja rusi e besori bile kina shumë lotash besorin në onën tjetër e mini e fezi po e bëjnë hapsiren për me push merë godit e rusi shumë lo rusi ka morefa të nga fezi që push nga bropa 6-6 a du t'kemi 7-6 të bëjut të Sfar godit e nga besari e shumë i rëzikshëm në skupi së ndërua besari sonde edhe para zojnë dyqe 6-6 edhe rusi ka rotu qoti e 7-6 e një kile përsi qka janë të dinjë e botë të dyqe e ngi tim të momente edhe besari duke për ume do nga mbro pa gabimi besarit e një kile përsi për sëria të edhe pse rusi e i kineta të e minin e një kile përsi për dyqen fezi e mini qka janë të ditë me bu
Çka janë të ditë me bo dysha, e mini, e fezi, janë të bo super mega ndeshje, qoti, i pështanetit në bërosi të pëmre, kolimi së ndëruar, e domi të të besori me dykels, po provojnë me gjithë hapsir të dysha, besori e rusi për me push më së ndëruar, a të të kemi push, apo jo, kjo më petë të shivet, mal, a ki delay, jo bre bro, s'kam delay, s'kam bëjnë delay, të dëmësht. O, dhe, merë godite, besore, e, mini, në onën tjetër, hele, shumlova të e mini, o, jo po feze, bjehë të e mini, s'far gabimi këtë, e, nuk doft asës e mëro, në onën tjetër, rosi mundet mja këtë filmi të momente, e, dhe, super feze, atës kemi pushën e besore të për ju, e, besore në pozitë për lakmush me besore të, e, dhe, dyke, dhe, pozitë për dyqën e mini e feze të gjati, super dyqëja mini e feze të duke viduar me dyke, dhe, përsi këtë momente, super loja të mve, ta shikojmë qoti edhe po, kanë pomi aty për besorin, endë nuk e kanë pomi për georusin qoti, presin aty, veç të që po ndërgjë që pa mili në farë. Ta shikojmë qoti, dy kills e përsi për dyshen, edhe shikan e rusi se qfa provan me bo, po shumë i vëmen që më fezi, edhe ho! Ipshtan për me kolli, ne të atë domit të besori për sëri, ta shikujmë atë do të push besori, apo ju, kjo më bitë të shivet, dhejt me te, 2 kills e përsi për dyshen, besori e, jo po e mini edhe fezi, 3 minutët e përfundimi, ta shikujmë të ashoti, kena pushin, qati, po janë të pozicionu, perfekt dyshja, e, shikane, se qa të dosh me bu besori, vetë se mduket e pas ka info për Eminin, edhe të qoti bje këtu mi së ndëruar fezi, Eminin nuk rëzikon pres doljen e fezi dhe të merë godit e besori, edhe rosit e të kamo godit e në pozit e për lakmush me të shoti dyshja, të ashikuj me teshat njete të momente, edhe besori shumë loa të bje nga Emini, rosin o në tjetëra po Emini, rosja po Emini, ty në të shumë loa, Emini o të arqë u kundë, nuk ka rëzikon e të, edhe rosit, a, do arrimi pështu Rosi dyshës, apo jo, kjo mbetë të shive qati, edhe Rosi, a, arrimi në argun një perfekte, e, minimin e një të shuar dëmë, e, besore aty për pak sa nuk pështaj, ta shikun të shati, një nga besore i nge këtë momente, e, mini se shu, edhe, a, do tjeti një, jo, i shumë i gjuajtër herët kinejt, një më i të dhejtë, një këllë e përsi, atë një da të quar dëmë nga dyshja, besorive se po delona djallë të me një flash shoti, nuk po kemi rëzikim, nuk po kemi rëzikim ende, 2 minutët e përfundimi qoti, a do të arrinë ekipa, engiv me barazua, po ekipa të në vetë se po shkojnë drejtë fiturës, onde, fezit dhe aty e mini, në mbrojtë të një tider qoti, e edhe shikon se si pozicionon sa shpejt aty, në pozitët të palak mushme për ekipën e ngritim, edhe vetë se po i fusë në pozitët të vetë preferu me këto momente qoti, shikon e se korre fezit edhe delona djatë të besori, a do të nga mbroba, po jo besori, e këto besori njoni një mëj të qoti, e gjithë s'ka parasim të rosja të edhe kalojnë e përsime shtë ndëruar ekipa në këtim të, një kjellë e përsit të, vazhdojnë ekipa në këtim, a do të kemi a po ju fitore, 2-0 nga engit, kjo mbitë dhe shi e qoti, ta shikojmë të shoti, 2-1 aty, nisën e kërë, së është edhe fezit të përbesorin, i ka mund godit e po, e dhe qoti, po vazhdojnë e kërë drejtë fiturës, e minja të shumë lo e kërbesorin, shumë lo besori, rusi aty vetë se largohet, Emini nuk ka envo për besori, nuk ka envo edhe bjekto edhe Emini, ka 3 kill dhe bërzi do gjati, ekipa e ngritim do, e fitojnë si shpëshimet edhe lojnë e dytë, me rezultat 2-0, po me një super gjeros në lojnë e dytë, i qiri e të bu super ndeshe me 10 kill gjati, 3 kills nuk janë qenë pa mundër për me okthy, po kunder 2 zëson dhe, janë të pandalë që më qoti, 4 kjetë dhe vërzi, nuk panolin besori, e Rosi, e meni një kjela të besori, e mini, e dhe pushëm ka Gjau Rosi, qfar killin ka Gjau Rosi, për 4 kjetë dhe vërzi, qoti, 4 kjetë dhe vërzi, nëso të unor lojvin të këtër, këmë keni live në kick, linkin e keni mbeho, se nuk kam shaj për rritish. Uff, jem godit e Emini, dhe qatë e Emini, nuk ori këthem për sonde, nuk ori këthem sonde për Eminin,
E fezin qati 6 kills e përsi për dyshën 6 kills e përsi për dyshën. Ishtë shë se lojë Blue TikTok u team kanonit. victory!